Gjoana Nano ka hedhur në gjyq bashkinë e Tiranës e cila në 23 tetor vendosi të prish në mënyrë të njanshme kontratën që kompania e Nanos Joy Travel kishte lidhur me Ministrinë e Financave për të shfrytëzuar ambientet e stadiumit Dinamo për biznes. Padia është dorëzuar të hënën në gjykatën administrative me relatore Berina Kontin, ndërsa ende nuk është caktuar një datë se kur do të çelët gjyqi. Më 23 tetor, Bashkia e Tiranës vendosi prishjen e kontratës mes Ministrisë së Financave dhe restorantit Pulbarda që figuron me nipt sekondar të kompanisë Joy Travel në pronësi të Gjoana Nanos, bashkëshortja ish kryeministrit Fatos Nano, me argumentin se është ndryshuar qëllimi i shfrytëzimit të ambientit të stadiumit pronë e bashkisë. Në këto kushte sqaron të bashkia në vendimin e 23 tetorit i lindet drejta të prish kontratën.